ndodhemi në fakt edhe me një banor tjetër i cili pas minuta më parë më tha që dy fëmijët e tij të vegjël dhe e ëma është të shtruar në spital për shkak të disa problemeve shëndetësore. Ndin 7 orë në Taracë. Keni qëndruar 7 orë në Taracën e shtëpisë. Ndërkohë që jashtë binte shi. Jashtë binte shi, s'dëgjon, binte mbi kalamajt, mbi plakën, mbi ndë. Edhe të shtëpinë kam të shtruar në spital ose mund t'i kenë ndinësër vllaj ose prindit tjerë ose mund t'i kenë ndinësër në Tiranë. Ndërkohë banesa është nën pushtetin e ujit dhe ju nuk mund të shkoni atje për shkak të rrugave. S'dëgjon është bllokuar. Nuk mund të shkoj. Të shikoj asgjë. Dëmet materiale? Nuk mund t'i llogaris. Sa janë? Të gjitha janë të mbaruar. Të gjitha. Me mobile, me gjëra të shtëpisë, me çdo gjë. Bagdit, mrena, se janë të gjitha, se nuk të ngordha të... Ndërkohë, ju jeni në qiell të hapur me gjithë kuptimin e plotë fjalës.